Në kuadër të 25 vjetorit të meshës së parë të mbajtur në Vareza Dërmajt në Shkodër, familia Shkodrës ka nisur përgatitjet, fillimisht me punimet që po kryen pikrisht në këtë vend. Ka nisur rikonstruksioni i ambienteve në të cilën 25 vite më parë do të thyej heshtja dhe do të rikthehej besimi. Ky vit 2015 për kishën tonë shqiptare është një vit i veçantë për arsye se përkujtojmë 25 vjetorin e meshës së parë të kremtuar nga Dom Simon Jubani, i cili është edhe i varrosur në këtë vend. Realisht në këtë kuadër, të kenë sa është edhe vit jubilar, ne si famulli kemi marrë disa nisma. Sot kena po oborën e katedrales që po e sistemojmë dhe rregullojmë, bëjmë gati. Pikrisht në këtë kuadër edhe kapela e Varrezave të Rëmajt do të ketë një rekonstruksion që kishte të nevojshme, do thosha edhe të domosdoshme. Realisht ne jemi duke përgatitur jo vetëm në këtë kuadër 25 vjetorit, por edhe sepse shumë shpejt presim edhe nga Vatikani shpalljen të si martir të pikrisht në personave të cilët kanë vdekur, që janë martirizuar tamam në këtë vend në cilin gjendemi. Prandaj në këtë kuadër kemi marrë të nisma në mënyrë që t'ia kthejmë fytyrën edhe t'i japim dinitetin që meriton vendi i Varrezave të Rëmajt. Ka ngaluar 25 vite që nga ditë e cila do të fundoste një herë mirë historinë famkeqe 23 vjeçare të ateizmit në Shqipëri. 25 vite pas një errësire shpirtërore të padëgjuar në gjithë globin. Një klerik i cili kishte kaluar thuajse gjysmën e jetës në burgjet e komunizmit do të kryente një akt të padëgjuar për nga guximi i treguar, duke drejtuar ceremoninë parë fetare në gjithë vendin. Gjithçka kishte nisur në mënyrë spontane, por që me shpejtësinë e dritës i ishte formësuar, duke u kthyer në një vepër të organizuar deri në detaje. Pikrisht këtë nëntor, shkodranët dhe mbar Shqipëria do të kremtojnë 25 vjetorin e lirisë së besimit në Shqipëri.